lind fëmia që duket si plak. Kjo është foshnja që ka lindur në 25 shtator të vitit të kaluar në Bangladesh me sëmundjen e progeris, e cila të bën të dukesh si një i moshuar. Baba i foshnjës është shprehur se gëzon shëndet të mirë dhe nuk ka asnjë arsye për t'u brengosur. Fatkeqësisht, foshnjat që lindin me këtë sëmundje arrin të jetojnë vetëm deri në moshën 13 vjeçare. Megjithatë, prindrit duken të lumtur që në familjen e tyre është shtuar antar i katërt.